Shkrim pa të të ndërrujë. Në në show, spektaklin tonë dhe të juaj në odonë, mirë mrama na em, hajde dashmi. Mirë mrama të gjithve, mirë mrama Kosovë, mirë mrama Shqiptarë, ku do që të jeni, jeni nga do që të jeni. A kejnë distancë, s'ka shansë? Shikoni tekste, nuk ka lidhje pare të bëj me mua. Në realitet, po, sigurisht, artistët, këndojnë për ndjenjat, për emocionet, për jetën reale, dhe atë sociale, të dashurisë, dhe tashi llogaritë, me pas në ru dashni, të sartë të kështë e boni kongë për dashni. Si do që të jetë, shansë, shansë kemi gjithmonë, do të kërkojmë, është shumë rëndësishme, është shumë rëndësishme edhe të dim të kërkojmë. Ka diçka që është shumë interesante me ne. Në përgjithësi, i kemi të gjitha formulat e zhvillimit për para. Sikur nuk duam që të edhe i dim, e nuk duam të i aprovojmë një jetë. Në momentin më të duhur historik, e dim krejtë se qka duhet të bëjmë, e duhet të bëjmë së bashku. A, dalim se i cili më vete, japim verzionen nga më të ndryshmet, e pranoj, se pranoj, e dilemoj, po kemi kushtetutën më, po kemi ligjet, po kemi Republikën e Kosovës, dhe asë gjë nuk varet nga disponimi jetë individual. Si do që t'jetë kamere, si thash. Jemi shtetë, na e. E, jemi këtu në spektaklin tuaj, në sheshin e fjales e mire, këngës e bukur, këtu në Odeon, në teatrin Pellasgo Shqiptar. Ai që është baza e teatrit, e civilizimit, dhe kështu duhet sillemi, sigurisht. Në Radio Televizionin 21. Edhe këtë javë do të kemi shumë çka të bukur. Do të mundohemi që në këtë vikend, në realitet në këtë të shtunë dhe nesër në mëngjes, ti mbillni sytë me spektaklin tonë dhe ti hapni prapë duke përjetuar gjëra, momente të bukura. Do të kemi debate, do të kemi promocione, do të kemi humore, këngë e shumë çka të bukur. Do të jemi bashkë në këtë skenografi që është tër glamur. Që me thonë të drejten bashkë ashtu si që janë këto lullet këte i mrapa, shkelqen, si një lule. Edhe këtë lule, kush e kanë bërë? E kanë bërë Kosovarët, e kemi bërë vetë. Dhe kjo është e jashtë në kështë. E me që jemi këtu, tek vendorët, tek dora vendore, letë falendurim nga zemra, ata që janë sponsorët tanë, që janë suportu ju një fuqishëm, me mbështetja ju në mirë, që jemi bashkë, bashkë me spektatorin e telespektatorin, me Radio Televizionin 21, me një armatë të tërë që realizon spektaklin tuaj Odeon. Kemi pregatit që filozofisma. Ku jemi të falenderimet, ta falenderojmë Agonita. Hej. Agonitëna? Po. E ka pru... Edhe tortën edhe... Edhe grimi me vete. Agonita Sogojeva! Agonita Hej! Agonita na banë gjithmonë me undje mirë edhe hareshëm. Edhe na banë të bukur. Edhe na banë të bukur, që është të vërteta. Para filimit të gjdo spektakli. Me gjitha të le ta falenderojmë sponsorin tonë general, që po ndërton një qytet afër qendrës e Prishtinës me standardet më të larta, evropiane e botërore. Nëse shkon tek ai qytet, ti do bësh më shtëpi në një vend ku absolutisht i ke në mjekësi e përdorin fjalet kolateralet. Të gjitha ato ansoret që e përcjellin një vend banim, standard të duhur, modern, është kjo park rezidencë realizuar nga Berisha Grup Prishtinë. Ma në fund ma erdi vapa, dhe kjo vapë do të nëmbaj më gjatë, se e kemi prit. Për shambullun e mui me thonë Dada Hyrë që jave në kalume i këm vesht shkurtat, vesht në emision dola më gjatë. Mo, nuk ka që më vesht më të gata, heq. A të lukëm. A të shkurta, ima lukëm. Shka do të me vesht, mos, ta shi. Gjimera lukëm. Që letë jemi në më konsekuent. Sepse, buja ka buja. Ka me të mytë, rajmë struja. Humor, Rahim Struja! Më më doma! A peta? Vazhdojmë kjo vranirë, si të dyti. Gjithmonë, a ollu dhe. Kjo ka me jetuar se u shpika ty. Në më lu dhe verë, erike erike i toqin. Erike erike i toqin me të shkurta, ha? I toqin me të shkurta najmë se maruva. Të nejtë ndjeti me bia. Në pasë nejtë ndjeti me bia, birë mi gërshonë se për i shkurta edhe në pantolët e mija.
Po, vesh tani ti. Bia do të më fosat atje tu, atje fëmia, atje. Po, na jam. Ja kanë nis njerëzit po shkojnë deti po argjojnë. Po? Unë po rrin shtëpi, po punojmë, po fitojmë. Ah, me poezia? Me poezi. Jo. Jam fjalë të zemrës. A të zemrës, a? Ata shkojnë deti, argjojnë, arrin në shtëpi, fitojmë. Oh. E para, e dyta, ata ku të kthehen kanë me ble dru. Eve? E na, i kena ble, i kena shkurtu, i kena palu. Aja, pas një palu. He, mare, naem, mare, naem. O, oh, qova nga gjumi veti dheti. A besën që zemra më theke, a shkojnë në ndeti. Truni theke, a shkojnë në Antali. Kuleta klithi. Ha. Me qëtë bugjeta sa ne kalimoshit më së nesni. Ha. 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 O, më shkoj jeta për qofë të komptore të munu. E, ma, edhi, ma mërmeni. A besën, nëjmë? Që është të komptore, ti i ke specialitet. O, seriosisht, nëjmë, po të të mi pajtu njerëzit. Ku shë rajimin, thërne. Në Shqipëri këtë po mënjojnë, që e rajim korinti. Rajim korinti, po thojnë atja. Kumbu shuk, ato, mua rajimin nga golemi. Ha. A ti sa vishë vjen plosh ati. Erdi, mua rajimin nga golemi. Që të sile. Dëshironi petulla. Katuni me t'i këtruri. Ta përën shpirtin me këto petu, da. Pajdhace, pajdhace, pajdhace. Po, ka dalë se dhe na i thojmë, që ashtu vesh nuk e bojnë, a bashkë me që ka gjurëm sa ti. Vesh ati sa t'mira ishim. A, na e më, t'it, njëpë këta kishin dhe. A, na e më, na e më. Edhe nga, ke hina në plosh mullo, bia t'i lash aty. Po. Zo, hina mullo në diti. Edhe hina mullo në diti. A besën që, unë shkej pak si fel dhe qëtu. Po. Po, sharrej, ma bush, dhe ja bësha... Kënë këmë po bijat, e kishë kopë telefoni, një unë amë pëjke... Qa? Po, po, tash më pas kanë qenë, pas furë, diko kanë të buna i selë. Të mi ledzu me sojët. Ja bëjshë, a i jemi, a i juvi. Që është për mas, mësë është të mi dikush në ju. Edhe dola, ma, kur dola, e është ke të shkun që është, dhe, kur e këmë po në telefon të vetin, e këshin qita në parlament të rej. Ha, mas! U reshin benu në parlament të reshin. E që thash një herë. Qa të ju kanë paringun? Rahim me burë. Ha? Ti, duke fshutitër plazheve të Shqipëris. Vatani ju të podigjet. Edhe? Nuk e lejoj. Ve që kom zirë. Vrëm! Ha, qka? E kësha në zirë u qëkurit. Ja! Pantotron! E kështë të mbrena, shë? U qëkurit, lak, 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 i lidha. Edhe unë isa në Kosovë, dhe është dhjim parlamenti pajtej. A me i pajtu ti, a me i se ofrigova ma shumë diqka. Me i pajtu e nejma, diqë që këmë grasi gjoja. 200, 221, kur i ma në parlament? Ha? Ishin pajtu benon. Ja! He, he, he! I dajon e kërkër. Puna jem, sakrifica jem për qohë që komtore, i lash plajët i Shqipëris. Mëm! Mëm! Së lash vatani po digjet. Këta ishin pajtu. A diku që i ka pajtu? Kus? Leku i ka pajtu, leku, bab. Shqiptar? 3 mjerën mujt i morin. Oh. Ka thonë që shmo prish në këtu ka 3 mjerën mujt i kena deputet. Me po më shku në zidhja, zidhja nuk zidhemi. Kuku, dolin mal, mujnë me dolin mal. Molin gata shpi Prishtine, sa ke bo. Ta në është dhe një problem tjetër. Janë mas dolin, mo. Ja, po të ka zidhja. Ja, kanë mirë atë. Nga mas dhe shka vëtë. E kanë grot. Flat, mërë, me klim, me klim, mërë, e kanë verin aty këtin karate. Haja, huja, haja, huja, 3 mjerën mujt i morin, në nëjmë. E më shumë. Ku gjësin mërë atë 3 mjerë? Po? Qa e ndohë në rore, më sani. Ha, ha. U thime zyrtore, 200 euro. Kolege, në shkryu që aty për mu. Ha. Tani unë e kumë prishë rathin në Shqipni. Bijat me të natje? Bijat më therën, që tash? Bijat kojshin. Jo, jo, s'kojshin. Qa po bojnë ato? Të shkeshin. A po qeshin? O, vlat, kam shirë dhe këta Shqipëris me pajtu qoshtje këmëtore. Jo. Qa që kam duhe, atje? Po shkoj që tash na im drejt atje? Si ju ka hu pa ty me zave në skryministri. Ka shku t'i kuraj. Po shkoj, musha mjavë gjithë. Me gjitha? Musha mjavë gjithë, o ato.